Përshëndetje Armand. Atëherë, ish ministri akuzohet për shpërdorim detyre në bashkëpunim në kuadër komandues ushtarak, gjithashtu në datën 8 mars, seanca u mbyll për shkak të mungesës së prokurorëve, cilat janë detajet e fundit për sa i përket ditës së sotme, kësaj seance paraprake. Shohim se kemi vetëm pak probleme teknike, megjithatë siç po shprehnim, atëherë do të lidhemi me kolegin Armand Alvia, i cili do të na tregoj pikërisht për këtë seancë mbajtur ditën e sotme në gjykatën e posaçme, për sa i përket edhe kalimit në gjykim apo jo të dosjes Fatmir Mediut për çështjen Gërdeci. Armand, më dëgjon? Jeta po thoja që ditën e sotme seanca do të nisë në orën 14, ku në fakt ish ministri i mbrojtjes zoti Fatmir Mediu nuk është paraqitur në këtë seancë, ai ka preferuar të përfaqësohet vetëm nga dy avokatët e tij mbrojtës, Henrik Ligori dhe Ardian Visha, të cilët janë paraqitur në seancën e sotme. Në këtë seancë janë paraqitur edhe familjarët e viktimëve të Gërdecit të ndodhur në mars të vitit 2008. Atëherë, siç po shprehte dhe Ermali pak më parë, pritet të nisë edhe seanca paraprake, ku zoti Mediu nuk është prezent në këtë seancë, por ka preferuar që të përfaqësohet nga avokatët e tij mbrojtës. Atëherë, Ermal, ndjes edhe një herë, siç po tregoje pak më parë? Po shprehje pak më parë, ndoshta edhe pak detajet nga data 8 mars. Mirë, kemi ngjarjet fundit nga KQZ-ja, ku do të presim edhe vendimin e Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve për sa i përket edhe kërkesës partisë të Foltores për mos regjistrimin e partisë demokratike. Do të kemi një vendim, por që ne të jemi në pritje dhe do të marim pak më vonë edhe informacionin për sa i përket këti vendimi nga KAS. Në kohë nga në tjetër, mbetemi në gjykatën e posaçme aty ku po vijon seanca paraprake për sa i përket gjykimit, kalimit apo jo në gjykim të dosjes për Fatmir Mendiun, ish ministrin e mbrojtjes. Do të lidhemi sërish me kolegun Ermal Via. Ermal, më dëgjon tani? Po, jeta të dëgjoj mirë. Bëhet fjalë në fakt për seancën paraprake që ka nisur prej orës 14, por ditën e sotme ish ministri i mbrojtjes zoti Mediu nuk është paraqitur në ambientin e gjykatës. Ai ka preferuar të përfaqësohet nga dy avokatët e tij mbrojtës, zoti Henrik Ligori dhe Ardian Visha, të cilët janë paraqitur ditën e sotme në ambientin e gjykatës. Po kështu edhe prokurori Klodian Brau, i cili i ka paraqitur kërkesë gjykatës, është paraqitur ditën e sotme në ambientin e kësaj gjykate, ku pritet në fakt të vendosë gjyqtari Elena Gjoka në rast se do të pranojë kërkesën e prokurorisë që të vazhdojë të gjykohet ish ministri Mediu me dy akuzat, të shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorimit të detyrës të kryer në bashkëpunim me zinxhirin komandues ushtarak, sa i takon në fakt hetimeve të nisura për çështjen Gërdeci, ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën qindra të tjerë. Sikundër e përmenda, seanca ka nisur prej orës 14, prezent në fakt janë edhe familjarë të viktimave, siç është nëna e djalit 7 vjeçar Zamira Durda, e cila është paraqitur së bashku me avokatin e saj mbrojtës ditën e sotme, por duhet thënë që këta të fundit nuk do të lejohen të marrin pjesë në seancën paraprake, pasi në këtë seancë gjykata do të vendosë vetëm mbi kërkesën e prokurorisë dhe personat palën tjetër që është akuzuar, që në këtë rast është zoti Mediu. Duhet të presim përfundimin e seancës për të parë nëse gjykata do të vendosë ta kalojë dosjen për gjykim apo t'ia kthejë prokurorisë për veprimet tjera hetimore.